قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Sot e shala do të fillojmë me shpjegun e tem 3, cilën autori e sjell në librin e tina Kitabu Tauhid, libri i Tauhidit. Pra autori në temat e kalume, sidomos temën e fundit që kemi shpjegu, e ka sharu njërë, ose e ka shpjegu njërë qartë, se qka është Tauhidi, edhe qka është, ose si do të kuptohet fjala, shahadeti la ilaha illallah. Pasaj autori, prej kësoj teme, e derit e temat në fund të librit fillon me shtjellu do thot atë që ka përmbledhur temat e para. Do në shtjellon atë që ka përmend mënyrë përmbledhur, cila do thot janë çka është si sqarohet tauhidi, edhe cila është e kundërta e tauhidit. Pra sqaron tauhidin, edhe sqaron të kundërtën e tauhidit. Por arsye se është e njohur që një gjë njihet, dallohet përmes dy gjërave, duke njohur realitetin e saj, këtë razë duke njoftë realitetin e tauhidit, qka është tauhidi, edhe duke njoftë kundërtat e saj. Pra duke njoftë qka është shirku. Pra ndaj, dhe thotë tauhidi sqarohet edhe dalohet duke njoftë vetë qka është tauhidi, pra duke njoftë kuptimin e tina, pjesët e tauhidit, edhe duke njoftë kundërtat e saj, dhe duke njoftë qka është shirku dhe cilat janë pjesët e shirku. Pra ndaj, gjithmonë arabët kanë thonë, wabidhidhiha të temejjezu el eshja, me të kundërtat e tyre, sqarohen edhe dallohen gjërat. Me të kundërtat e tyre, sqarohen edhe dallohen gjërat. Pra kjo është e saktë. Atë çka ka vëfu autorin këtë libër, të dhëtja ka qëllu të vërtetës. Për arsye se bukuria e tauhidit nuk njihet ndryshe, veç se duke kuptu se cila është, ose duke kuptu shëmtin edhe të keqen e shirkut. Pra spari autori fillon mi përmana të gjërat cilat e kundështojnë tauhidin. Gjërat që e kundështojnë tauhidin, pra janë dy lloje. Pra autori, këto, në këtë temë thot, babu, minë shirki, lëbsu hilqati wal khajti, wa nahwa huma, li rafi il belai, wa dëfqihi, wa nahwi hima, li rafi il belai, wa dëfqihi. Thot, tema cila thot, edhe shtjellon qështjen, se prej shirku është vënja, apo veshja e pejve, e rrathve, edhe gjërave të kësaj natyre, për me largu të keqen, pa të keqësin që të ka godit, ose për me pengu, me evitu një të keqen të armë. Po gjëra cilat e kundështojnë të uhidin, janë dy loje. Gjëra që e kundështojnë të uhidin në bazën, originën e tina, e këto është, do dhëtë ajo është gjërat që hynë në shirkun e madhë. Pra nëse njeri jo, a i cilë është më kellef, pra ka rritë moshën madhore, është i menqër, i vepron njërën për këtyre gjërave, atëherë shkatrohet edhe prishet i gjithë të uhidit tina. Pra a është mushrik, është pagan, ka bosh shirkë të madhë edhe ka dalë për miletit islam, ka dalë për i fejës islami. Për të gjëra, sa që në tarmën, inshallah, gjatë shpjegimit do të përmenin, edhe do të themi që kjo e kundështon të uhidin, ose do të themi kjo e kundështon bazën edhe originën e të uhidit. Lloji i dytë është gjërat që kundështojnë për sosshmërin e tauhidit që është obligim të plotësohet. Po gjërat cilat e kundështojnë apo i kundërvijen për sosorisë të tauhidit që është obligim të plotësohet. E këto do thotë janë gjërat që bëhen nga aspekti i shirku të vogël. Pra shirku i vogël çka kundështon ose çka cilës tauhidi i kundërvihet, tauhidit që është obligim të plotësohet. Prandaj nëse njeriu vepron diçka për këtyre gjërave, atëherë themi që nuk ju ka shkatruar ose nuk ju ka prishë gjithë tauhidin e tij, pa qysh në bazë në origjinë, mirë po shkatruar është prish vetëm pjesa obligative e tauhidit, që ka do thonë njeriu obligim ta plotësojë edhe ato. Pra njeriu quhet ose themi se njeriu e ka plotësuar tauhidin në gjitha aspektet e tij, atëherë kur ka shpëtuar edhe është pastruar për gjitha llojet të shirkut. Edhe për shirkun të madh edhe për shirkun e vogël. Gjithashtu, do thonë, në shirkun e vogël hynë edhe rijaja.
që jemi sharuar më herët, pra syfaqësia në adhurimet tona. Nuk është qëllimi për rija në iman, në bazë, që është rijaja munafikave të mëdhej, pra ata cilët e fshehin kufrin, kurse e shfaqin islamin. Mirë po qëllimi është për rija në cilën i prek besimtarët gjatë adhurimet të tyre, po tregojnë syfaqësi gjatë namazëve të tyre. Kjo pra është edhe gjëra ngjashme me këto, e kundërshtojnë apo i kundërvijnë plotësueshmërisë të tauhidit, që është obligim, do thotë të plotësohet. Ka prej gjëra e tjera që kundështojnë të uhinër për cilat djetarë shprejën e thonjë që ato e në loj shirkut. Apo, thonjë që ato e në loj e ortakris. Fa me konsideru dikën si ortak të barabart me Allahun subhanahu wa taala. Pra ndaj në shprejhet e djetarëve, në terminologjinë të në rëksoj teme, e shojmë që ose i gjemë katër shprejhet rëth gjërave që kundështojnë të uhinën. E para është shirku i madhë, e dujtë është shirku i vogël, edhe e do shirku i fshet, pra që është thamë rjaja, si faqësia. Edhe katërta janë ato gjëra për cilat djetarë ka thonë, janë loj i shirkut, apo janë loj i të shrikut, pra me konsideru dikon si ortak të barabart me Allahën, subhanu wa ta'ala. Ma gjërësisht, ose në detaj, rësaj do të flasim, kur do të flasim rrëth ajetë të cilën autor i sjellë për ata cilët i muhojnë dhuntit e Allahën, subhanu wa ta'ala. Pra që është ajetë në surën Nahl, ajetë 83, ku Allah subhanahu wa taala thot ja arifun ni'mat Allahi thumma yunkirunaha, ata i njohin dhuntit e Allahut, mirë po me gjithë këtë i mohojn ato. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala në surën Araf ajeti 119 thot ay yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, ata mos po konsiderojnë si vallë, ata po i konsiderojnë të tjerë ortak të barabart me Allah subhanahu wa taala, kur ata nuk krijojnë asgjë, kurse vet janë të krijuar. Po përderisa çdo gjë është e krijuar për veç Allah subhanahu wa taala, atëherë nuk ka mundësi që ajo me kanë barabart me Allah subhanahu wa taala. Por inshallah kjo është tema e cila flet rreth bindjes ndaj Allah subhanahu wa taala. Se si duhet të mbindemi me Allah subhanahu wa taala dhe se si duhet që t'i atribuojmë gjitha të mira dhuntit Allah subhanahu wa taala. Do të mira që na i ka dhënë Allah subhanahu wa taala, t'i adresojmë vetëm te Allah subhanahu wa taala. Pra autori këtë temë fillon duke shtjelluar dhe duke sqaruar disa forma pi shirku të vogël. Pra forma në cilat shumica njerëzve bin. Edhe këto duhet ne ndalim dhe të mendojmë psa autori do thot filloj spari për shirkut vogël. Nuk filloj me sharu spari që është shirku i madh. E po fillon me sharu shirkun e vogël, pasaj shkon duke u ngrit vazhdimisht të gjërat që janë për shirkut madh. Po për gjërat që janë matë tullta dhe të gjërat që janë matë madhe për shirkut vogël. Për arsye se dyshimet edhe paqartësit në shirkun e vogël janë dopta krahasim me dyshime dhe paqartësit që kanë bënë me ata cilët janë lidhë për shambull për evlijat apo për njerës e devatëshme kështu më ratë. Për këtë, nëse aj i cili do thot zemre tine është lidhur me pej apo me ratë, me halka që njide në përdur apo për hajmalive kështu më ratë, do thot gjërat s'kaj natyre, do thot nëse aj e din gabimin e tine dhe kotsin e asoj që aj e besan, atërë shumë ma letë është që me binda ta se do thot lidhja për evliat edhe njerës e devatëshëm, do thot është shirk i madhë. Po njëri kër kupton shirku në vogël, atërë shumë alet, edhe kupton që ka vepran, atë pjesë shirku të vogël është gabim edhe është e kod, atërë shumë alet ka me pas me kuptu se qka është shirku i madhë, do thot që lidhja me dhe devatëshme dhe njerës e mirë është për shirku të madhë. Kjo ka me qenë shumë alet mi asëferuat. Për arsye se shirku i madh ose kjo pjesa e dytë e shirku të madh është shumë më shëmtuar, është shumë më e keqe se sa pjesa e parë ose lloji i parë i shirkut, pra shirku i vogël. Pra nëse ti shkon te një njeri i cili është i zhytur në shirkun e madh. Pra që është rasti atyre si sa më lart që janë lidhur për evlijat apo për devotshmit, duke i lusin ata, kërkojnë prej tyre, therrin kurban për ta e kështu me radhë, atë nuk është më e mira që të nëse don me bind kotësinë dhe të keqen cilën ai ndodhet, me fillu spari, më mundu mi a hek, do thot dyshimi për shirkun e madh. Mirë po që spari fillon, do thot prej asaj cilë është ma ulta. Nëse ai bindet, do thot për kotësinë dhe të keqen e shirkut vogël, atër shumë ale, do thot keme pas që ti me bind sa e që është ka dhe prana i për shirkut madh është e kotë, edhe është, do thot, shirkë cilë nuk e pranan Allahu, subhanahu wa ta'ala. Kjo është realiteti i gjendjes atyre cilët e adhurojnë tjerët ose marrin tjerët për zonë vend të Allah subhanahu wa taala. Për arsye se ata pretendojnë që këta persona
Pra këta e vilija, po njerëz dhe vëshëm kanë pozita të larta të Allah subhanahu wa taala. E përderi sa janë kështu, atër thoi ne për i lusim këta, mënyrë që ata pastaj, do thot me ndërmjesu të Allah subhanahu wa taala për neve. Pra ne për mes lutjes që kushtojmë tyre, kërkojmë vësile, afrim të Allah subhanahu wa taala për mes këtyre. Pra kjo është shirk i madh, ashtu që kanë vepruar mushrikët pagantë e Mekës. Pra shkruaj se Allah subhanahu wa taala për pagantë e Mekës thot: "والذين اتخذوا من دونه اولياء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى." Ata cilët marrin për mbrojtës të tjerë përveç Allah subhanahu wa taala. Çka thonë ata? Thonë na nuk pi adhurojmë këta për asgjë tjetër veç se të na afrojnë te Allah subhanahu wa taala. Pra i njëjti shirk. Qysh e veprojnë ata cilët i adhurojnë devotshmërisht apo avliat, pa ata cilët janë vdekur e varet e tyre kështu më radh. Pra qëllimi prej kësaj është ta shërojmë se autori Allahu mëshiroft, s'pari ka filluar me shtjellu shirku në vogël, e pastaj fillon që pe shirkëve më të vogla që janë, domthonë pe shirku që është në shkallën gradën më të ulët, fillon ngjitet tek shirku që është më i madh, në mënyrë që ton argumentimi me këtë apo argumentimi kundër shirkut të jetë më i fort. Edhe gjithashtu do thotë kjo vendoset më fort edhe më mirë në zemrat e njerëzve. Po qëllimi është të sharohet domosdoshmëria e lidhjes për Allahun subhanahu wa taala, edhe të sharohet kotësia e lidhjes për tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala. Pastaj autori thot babun min ash-shirk. Kjo temë thot se prej shirkut është bevnu apo me ngjit apo me lidh pej apo me lidh halka rrace kështu më radh. Qëllimi është kjo mend që u përdor këto prej shirkut, kjo pjesë sa min, tregon, do në arabishu të bëjdhije, do në tregon që është pjesë e shirkut. Do në pjesë e shirkut, është kjo formë cilën autore përmen këtë tem. Pra, me lidh pej, apo me nëzit hajmalia, rath e kështu marat. Pra, qka është qëllimi prej shirkut? A është qëllimi që është loj shirkut, apo që është pjesë e shirkut? Do në dyjat këto i përfshinë. Ose se lidhja pejve, rathve, hajmalijeve, kështu me radh, edhe janë pjesë e shirkut, të thotë është një pjesë e shirkut vogël, gjithashtu është edhe lloj i shirkut. Pra është edhe pjesë e shirkut, është për pjesë e shirkut, mirë po është edhe prej llojeve të shirkut, pra është prej shirkut të vogël. Pra në përgjithsi këto gjëra janë prej, përgjithsi janë prej llojeve, prej formave të shirkut, apo prej pjesëve të shirkut. Pastaj autori po thotë që me nahwihima, me lidh pej apo një rrath apo gjërat kësaj natyre. Do të thotë qëllimi me gjërat kësaj natyre janë gjërat që janë, do thon, përdoren për atë qëllim që përdoren lidhja pejve dhe rrathëve. Qysh janë për shembull rruzat e ndryshme, hajmalit, bartja e disa pjesëve të kozhë ndryshme apo lkurave tyne, apo bartja e disa pjesëve të hekurit. Po gjërat cilat, do thot, në arabisht quhen që vishën, po nxitën për trupin e njëriut. Apo gjërat tjera cilat lidhen, po vihen në për shtëpi, në për dy të shtëpive, në kerre, po që shonë ata cilat e vendosin, ose i vnojnë, dhe të atasyrët të këfmit e vegjel, apo e vendosin patkojn në derën e oborit, apo në kerën e tina, mënyrë do thot që, po gjitha gjërat që në veshën, ose nxitën për trupin e njëriut, ose vnohen, do thot tek pjesë ose ambiente që rrethon njeriu. Po këto gjëra hyn nën këtë temë, edhe këto janë prej shirkut. Këto gjëra hyn nën këtë temë dhe këto janë prej shirkut. Po më herët dietar të përmendën që thon kalumën, jo në kalumën e lartë, thon kalumën afër njerëz në Arabinë Saudite, shamba ato ant që kanë qenë prej lkurës, pse do thotë kanë mbush me ujë dhe kanë pirë prej sa në kur ju vjetru ato, i kanë vendosë në përkerët e tyne, apo në kasht e tyne. Që njësë kur të shohen ato, dhe thot, mi urejt, mi mbjell në veri, edhe mos mi ramë sysh. Shto kanë vepru, dhe në kejtë të gjërat, kësaj natyre hynë në këtë temë, edhe kejtë të jënë prej shirkut. Pra, qëllimi me rreth është, që ka përmena autori këto, është rreth e që është kina me marë në hadithën e pejgamberit, sa somë rreth në rast që letë, dhe thot, prodohen prej bakrit, apo edhe nëse prodhohen për ndonjë metali tjetër, që është hekuri, apo ari, apo do thot argjendi e kështu më radhë. Kurse pej, do thot është i njohur për gjithë ne, që ka është qëllimi pej. Mirë po,
fillimi me do thot rraf me rrethën apo me perin që përmen autori këto është aj pe ose aj rreth i cili vënohet duke pas besim e i tika drethat i peni jo si është peri ose do thot aj rrethi pra në haram të kalumen po edhe në tashme kjo vazhdon si të haram të dhe si të jarat kam besu që lidhja e pejve apo lidhja rrethet e kështu më radhë që është janë hajmalijet edhe gjëra tjera kam besu që njeriu nëse i lidh ato në trupin e tina nëse i vënon trupin e tina atar ato kanë efekt edhe kanë me pos dobit akaj pra ose kanë me alargu një fatkeqësi që ka godit ato ose kanë me rujt kanë me mbrojt kanë me pengu që me godit fatkeqësia në tarmën apo me godit një smundje në tarmën e kështu më radhë. Pa ata besojnë që nëse këto gjëra i vendosin trupin e tyre, apo tek fëmijët fëmijët e tyre, apo në shtëpinë e tyre, apo në automjetet e tyre, apo në vendin shitore ku punojnë kështu më radh, atëherë këto vende ose vetja tyre kanë më qenë rrujtë në pitkësia e vendtarmën, apo i vendosin që më ia largoni të keqe, cila veç se ka zbritur dhe ka godit ata. Këto dy gjendje çu thot autori li raf'il bala au daf'ihi, me largu të keqen. Me largu të keqen apo me pengu që ajo më ndodh, dyja do thot janë prezente dhe i gjejmë tek njerëz. Po prej tyre ka që i lidhin pejt, i lidhin rast, e kështu me radhë, mënyrë që do thot i lidhin para se më ndodhë një keqe, para se më ardhë një fatkeqësi. A dietarë thonë që pa dyshim që kjo është shumë, do thot me kati kësaj është shumë më i madh, më i rëndë sesa ata cilët i lidhin, do thot këta pej ose këto gjëra kësaj natyre që më alargunit keshën. To pasi që ka ndodhur ajo. Pse është gjënoja më e madhe? Pse është mëkati më i rënd? Për arsye se ai beson që këto gjëra të ulta, ton këto gjëra të pështira, ton që nuk kanë kur far vlere, e largojnë edhe pengojnë me ndodh kaderin e Allah subhanahu wa taala. Prandaj gjënoja është shumë më e madhe sesa kur këto gjëra vendosen po në trupin e njeriut, apo në trupin e dikujt tjetër, apo në vende tjera, objekte tjera, cilat e rrethojnë njeriun pasi që e ka godit fatkeqësia. Do në dyjet janë ndaluar, mirë po, e para shumë më e madhe, më e rëndë për kagjinoj, sesa e dyta. Pra lloji i parë janë këta, kurse lloji i dytë janë ata cilët i lidhin këto gjëra, ose i vënojnë këto gjëra me qëllim që me largu fatkeqësinë pasi që ka ndodhur ajo. Për shembull, dikush smuhet, edhe më herë e lidh këtë pe, në dorën e tina apo në trupin e tina një që mu largu kjo smujn apo diko në godet mësyshi po mësyshi është hak që shka thonë pejgamberi sasam pa tjetër që me lejen Allah ataj godet ka mësi që me dëmtu një rion edhe qka bënaj do thot e vendos një pe apo një rath apo një hajmalie kështu më rath një që më shpëtu prej ose më shëru prej mësyshit do thot lojet e këtyre gjëra jenë shumëta po ashtu edhe gjendjet e njerëzve kur vepojnë me këto gjëra janë të shumëta. Mirë po këto për i marrë vetëm për mi tërgu sa për ilustrim. Se gjitha gjëra saj natyre hynë nën këtë temë edhe janë prej shirkut në Allahun subhanahu wa taala. Pastaj vjen pyetja pse gjitja apo veshja e rrotëve apo e pejve është prej shirkut vogël. Tonë përgjigja është se ai i cili e vendos këtë në trupin e tina apo vesh trupin e tina, ai do thotë zemra tina lidhet për asaj gjë. Edhe konsideron atë gjë si shkak për largimin e asaj fatkeqësie. Apo e konsideron si shkak që me rujt, me godit, me ndonjë fatkeqësi në tarmën. Kurse rregulli dhe parimin në këtë temë ose rreksoj çështje është se njeriu nuk i lejohet me pohu shkaqe që ndikojnë, që kanë efekt, edhe nuk lejohet me besu që një gjë është shkak. Veç se duke e bazu në fejnë Allah subhanahu wa taala. Veç se nëse shëriati, Kur'ani dhe suneti kanë të regu që ajo është shkak, i cili ka efekt edhe mundet me ta largu ty një të keqe. Pa nuk lejohet me pohu edhe me besu një shkak, përveç se në rasin kur ajo është shkak shëriatik, pra shkak i ligjësum prej Allah të apo prej pejgamberit sallallahu aleyhi wasallame, apo në rasin kur ajo shkak, do thot në mënyrën e kaderit, po përmes praktikës, përmes përvojës, vërtetohet që ka dobi, do thonë ka efekt, edhe efekti tina është i qartë, i dukshëm, do thonë nuk është efekt i fshehtë. Për shembull, prej shkaqeve që tregojnë, ose që e dim që Allah subhanahu wa taala i ka kriju si shkaqe që kanë efekt, është mjalti. Pa Allah subhanahu wa taala në surën Nahl,
Ajeti 69 thot fihi shifaun linnas. Në mjalt ka shërim për njerëzit. Atëherë ne këtu themi që kjo është shkak që lën Allah subhanahu teala e ka bërë që me pas efekt të mirë tek njeriu, me pas shërim. Apo Allah subhanahu teala për shkakun ka treguar se Kur'ani është shërim. Edhe leximi i Kur'anit ka efekt ndikus, pra që më ia largon njeriu të keqe, një smundje që ka godit mësyshin e kështu me radhë. Pra Allah subhanahu teala në surën Isra ajeti 82 thot: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin." Ne zbresni prej Kur'anit atë që është shërim edhe mëshirë për besimtarët. Pra është shërim për smundjet fizike dhe shpirtërore, edhe mëshirë për besimtarët. Pra patjetër do që për më pohuni shkak që është shkak që ka efekt, pra shkak ndikus, atëherë do këta ta vojmë përmes dy rrugëve, ose përmes shëriatit, Kur'anit dhe sunetit, përmes fejtë në Allah subhanahu teala, apo përmes përvojës, përmes praktikës jetësore. Mirë po, kjo shkak, pra nëse vërtetuar përmes përvojës tjetë, shkak që efekti i tina tjetë i dukshëm edhe i menje hershëm. Pra tjetë shkak jo i fshehtë. Pra shka është qëllimi këto? Për shembull që është shërimi me zjarë. Pra Allah subhanahu teala ka bërë që zjarë me pas efekt edhe mi shëru disa për plagëve. Pra efekti i shërimit me zjarë është diçka e qartë, është diçka e dukshme. Mi po pse po thonë se do të më kanë, do thotë efekti i tina më kanë i qartë, i dukshëm, jo më kanë i fshehtë, por ashtu se disa prej njerëzve, dikush mund të më thonë, unë e kam provu, i kam lidh pejtë, kam lidh perën ose rrethën ose një hajmali, edhe kam pa që pas një kohë, edhe pse nuk ka pas efekt tekonë më një herë, pas një kohë mnyt fshehtë, ka ndiku te unë edhe më ka largu një të keqe që më godit. Ose smunjë, ose më ka lehtësu. E kështu më radhë. Pra, ne e themi që pse ka ndodhë kjo? Nuk ka ndodhë që do thotë aje ka qenë shkak i cili ka pas efekt të këj person. Mirë po kjo thjesht ka qenë ndjenjë shpirtërore të këj person. Pra arsye se është fakti pa muhushum që ndjenja shpirtërore nga njëherë kanë dobi të kënjës. Pra kër njeri jo me shpirtën e tina ndjenjë që kjo gjë ka efekt të aje. Edhe pa me pas dobi të aje. Pra dhe e shumë që kër shkon dikush me bo rukje të një person, mirë po nuk është i bindu të aje, do nuk është shumë i bindu që ka me pas efekt leximi i tina. Pra i lezon Kur'an, edhe do thot kjo aje nuk dhjenë kur farë leximi të kaj. Mirë po nëse shkon të personi tjetër, edhe personi tjetër do thot ka bindje të aje që vërtet leximi i tina ka me bo dobi, aje lezon të njëjtë të ajete edhe me erë fillon këtë ndjehet ma lehtë. Apo ndoshta shërohet krejtësisht. Pra i largohet plësisht ajo, do thot, ndjenjë që e ka pasë, ose ajo problem që e ka pasë shpirtin e tina. Pra thjesht, kjo ka qenë një ndjenjë shpirtore të këj person që, do thot, lidhja këtyre hajmalive, apo razve, apo pejve, kështu me radhë, mundet me pasë ndikim efekt taj që mja largunit keshe. Mirë po, do thot, në shëriat, në fene Allah, subhanahu wa ta'ala, ndjenja shpirtore nuk janë rrugë, mënyrë për mes cilës ne pohojmë një shkak që do të merret për largimin e të këqijave. Ashtu që nuk është inspirimi, shkak që do thotë për mes cilët ne ligjsojmë ligje ose pohojmë që një shkak ka efekt për largimin e të këqijave. Prandaj, theme që ai i cili e ka vesh, apo e ka lidh, e ka ngjit një peh, apo një ratë, edhe gjëra tjera, për me largu me ja largunit keqe, me ja largunit fatkeqësi, apo me pengu që ajo fatkeqësi mos më ndodhë në tarmën, atëherë themi që ky person e ka marrë një shkak i cili nuk është i ligjësuar me fenë Allah subhanahu wa taala. Mirë po njëkohësisht, edhe nga aspekti i përvojës, ai nuk ka më arrit, do thotë që nuk ka më arrit qëllimit, do thotë që kjo shkak, ky shkak apo ky sebeb me pas efekt ai edhe më ia largu. Do thotë atë keqe. Qështa ma lartë që efekti tina nuk është efekt i qartë, pra nuk është efekt i dukshëm. Mirë po thjesht është besimi këti personit, i cili kur e vesh atë gjë, ose kur e nxet atë pe, ose atë rrath e kështu më radhë, mendon që ajë kom i bo dobi. Edhe ndodhë nga një herë që ajo mu përputh me kaderi në Allah, subhanahu wa taala. Ndodhë nga një herë që ajë kur e vesh, ose kur e nxet një pe, apo një rrath, apo një ajmali dhe kështu më radhë, ajo më përputh me kaderin Allah subhanahu wa taala. Po në momentin kur e nxjet ato, apo në momentin ose pas disa kohe, edhe do thot fillon
i largohet apo i lesohet ajo fatkeqësi që e ka godit. Edhe kështu do thot zemra tina lidhet edhe më shumë me atë gjë që e kanë gjinë trupin e tina, edhe mendon apo madje edhe beson që ajo shkak prej shfaqeve. Mirë po kjo është e kotë. Për arsye se, do thot, për derisa Allah subhanahu wa taala nuk e ka pohu, nuk e ka zbrin Kur'an apo në sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka thonë se ajo shkak cilën ti duhet më marr por më të largoni të keqe, atëherë ajo është një gjë e kotë dhe nuk lejohet më vepru ato. Kurse aspekti pse ngjitja e rrotëve apo e pejve dhe gjërave të tjera për largimin e fatkeqësive apo për pengimin e tyre është shirk i vogël, është se ai i cili i ngjet ato apo i lidh ato apo i vesh në trupin e tina, atër zemra tina do thot lidhët për ato gjëra. Edhe ai fillon mi konsideru që ato gjëra largojnë këqija apo sjellin të mira. Po fillon me besu që vetë ato gjëra kanë efekt në largimin e zararit, në largimin e të këqijave, në largimin e dëmeve, apo në sjellin e të mirave dhe dobive për të. Po pse është shirk i vogël për arsye se ai i cili veçohet me këto gjëra, e është i pavarë me këto gjëra, është Allahu subhanahu wa ta'ala i vetmi. Pra vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala është dobi sjellësi edhe dëm sjellësi, apo dobi prurësi edhe dëm prurësi. Askush tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra është ai i cili i mbulon robët e tina me mëshirën e tina. Është ai i cili ju zbret edhe i mbulon me të mirat e tina, me dhuntit e tina robët e tina. Edhe ai është i vetmi i cili i privon disa prej tyre për këtyre të mirave të tij, për dhuntive të tjera. Pra vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili vepron kështu. Kurse sa i përket shkaqeve të cilat do thotë kanë pastaj pasojat e tyre, i kanë pastaj rrëllohet e tyre, atëherë patjetër duhet që këto shkaqe të vërtetohen ose të pohohen ose të jenë të lejuara në shariatën fenë Allah subhanahu wa taala ose në Kur'an ose në sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye disa dietar ose shumë dietar shprehen edhe thonë se ai i cili e pohon një shkak, domethënë pretendon që ai shkak rezulton, ka rezultat, apo rezulton në pasoj. Mirë po Allah subhanahu wa ta'ala nuk e ka bo atë shkak që me pas pasoj, që me pas efekt në tarmë. As me shëriatën e tina, as me kaderin e tina. Allah subhanahu wa ta'ala nuk e ka pohu që aj shkak ka pasoj, ka rezultat. As me shëriatën e tina, pra as me fejnë e tina, e as me kaderin e tina. A dhe djeta thonë, këj person ka bo shirk. Po, ka bo shirk, dvogël është fjala. Por arsye se ky person e ka bë vetë dentina ortak me Allah subhanahu wa taala, sa i përket vendimit për këtë gjë. O ka marr vendim, edhe ka bë vetën ortak me Allah subhanahu wa taala që kjo gjë ka efekt. Edhe kjo gjë është shkak i cili ka efekt me largu të keqen. Ose është efekt, është shkak i cili ka efekt me mbrojtjen e të keqen tarë, me një fatkeqësi e kështu me radhë. Pra në këtë rast u bë ortak me Allah subhanahu wa taala dhe ka bë do thotë shirk dvogël. Kjo rregull në përgjithësi, thonë dietarët është saktë, mirë po nga një herë këtë rregull shkakton problem futja e disa formave apo pjesëve të shirku të vogël. Mirë po qëllimi i krejt kësaj është se me sqaru që pohimi ose vërtetimi i shkaqeve patjetër duhet bëhet ose nga aspekti i shariatit, i fesë të Allahut subhanahu wa taala, ose nga aspekti i përvojës që është e dukshme, që është e qartë. Po që është janë për shambull bararat e mjekut, apo që është për shambull kër njeri ju përfiton për disa shkaqeve, cilat Allah subhanët ala i kalona dhe i ka kryo ato që me pos dobi, që është thamë dukshme apo qartë, që është rasti kër njeri ju nëzehet me zjarë, apo freskohet me ujë, kështu me rasë. Pra në shkaqe cilat Allah subhanët ala, efektin e tyre ka bëhet dukshme, ka bëhet qartë, pra nuk është efekt i fshet, që është rasti i ati personi cili i lidh apo i nxet këto hajmali apo këtë pe apo këtë rrethe kështu më radh. Pra si përfundim ose thotë si rezume kësaj që a tham deri tash është se nëse zemra lidhet për një gjë, për me largu, mi a largu të keqen apo me pengu që ajo keqe ose një keqe e caktu me godin të armën, mirë po shëriati atë gjë nuk e kanë konsideru si shkak, nuk e ka bo shkak. Pra nuk ka dhënë leje Allah subhanahu taala në Kur'an, as sunetën e pejgamberit që atë gjë më marr si shkak. Atëherë kjo është lloj i shirkut. Edhe kjo është qëllimi i autorit në këtë temë, kur ka thënë se lidhja me ngjit
Pra, apo veshja e perit, apo e rrethit, është shirk i vogël. Apo është shirk, pra qëllimi është shirk i vogël. Pastaj, sa i përket njerëzve, pra nas, në kontekstin e pohimit të shkaqeve, që kanë efekt apo nuk kanë efekt, njerëz ndohen tri loje. Loje parë janë ata cilët i mohojnë shkaqet në përgjithsi. Pra ata cilët i mohojnë shkaqet, ata janë cilët do thotë e mohojnë urtësinë e Allah subhanahu wa taala. Pra që Allah subhanahu wa taala me urtësinë e tij na ka bërë që disa shkaqe me pas efekt, me pas pasoja. Këta janë disa sekte në Islam, që janë Xhebrit edhe Esharit. Pra Xhebrit edhe Esharit i mohojnë shkaqet krejt, edhe nuk i pranojnë shkaqet si gjëra që kanë efekt, që kanë ndikim. Lloji i dytë i njerëzve janë ata cilët do thotë e teprojnë këtë gjë dhe i pohojnë çdo shkak. Pavarësisht, do thotë çdo shkak e marrin, edhe pohojnë që lejohet, do thotë me veprum e to, edhe me marr ato si shkak që në bronë typit këqijave, apo të alargonit keqe. Pavarësisht, do thotë, a ka orën Kuranën sunat, apo jo. E këta janë, do thotë, bestytnorët pi sufive, edhe tjere që janë gjeshëm me sufit, po pi dërëzhve. Edhe grupi tretë njerëzve janë ata cilët besojnë në shkaqe edhe në pasojat e tyre, ose në ndikimin e shkaqeve. Mirë po, dy llojet e para ose dy grupet e para janë ata cilët kanë kaluar në ekstrem. Kurse grupi i tretë janë ata cilët i përbohen mesatarës, të mesmes, po rrugës drejt Allah subhanahu taala. Ata janë cilët i besojnë shkaqeve, besojnë pasojat në efektet e tyre. Mirë po nuk e pohojnë në shkak, vetëm se atëherë kur Allah subhanahu taala apo i dërguari i tij na kanë pohuar ata. Po pavarësisht a shkak shariatik i fes apo shkak i kaderit. Po shkak i universit, që Allah subhanahu wa taala në universin tina po ka bërë ligj në universin tina që ai shkak me pas efekt. E pa dëshim do thotë janë këta persona, janë pasus e sunetit, ehlu sunne wal jamaa. Janë ata cilët kanë besu në Allah subhanahu wa taala me besim të vërtet. Edhe ata cilët kanë besu në urtësi në Allah subhanahu wa taala. Për arsye se këta, do të ehlu suneti i lidhën shkaqet me pasojat e tyre. Po i lidhën shkaqet me efektet e tyre. Ose arsyet me efektet e tyre. Mirë po din që këto shkaqe do thot ndikojnë vetëm me lejen e Allah subhanahu wa taala. A vetëm atëherë kur Allah subhanahu wa taala ka bën një gjë shkak, atëherë konsiderojnë edhe ata që ajo është shkak. Kjo do thot është prej plotës, prej urtësisë të plot. Pra që ata plotësisht besojnë në urtësinë e Allah subhanahu wa taala. Autori, do thot Sheikh Muhammad ibn Abdulahabi Allahu mëshiroft, nuk ka pas qëllim me këtë temë që më muhu këto shkaqe të cilat kanë efekt dhe kanë ndikim. Mirë po qëllimi ti në arë ka shenë, mi mohu ato shkaqe cilat nuk ka ardhë argument, apo nuk i ka pohu Allah subhanahu wa taala as Kur'an, as në sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. Këto duhet të tërhekëm në vrejtja ajo se, çdo gjë, ose çdo loj, pri lojeve shirkut vogël, konsiderohet shirki vogël, mirë po mundet më konsiderohet dhe shirki madhë, në varsi të gjendjes, të ati cili vepron me këtë shirkë. Pra, në esencë, në parim, është që ai cili i nxet, apo i lidh, apo i vesh pejt, rast, hajmalit, e kështu me radh, ose betohet në dikon tjetër përvesh Allahën, ose thët që ka dasht Allah dhe që ka donë ti, do thot edhe gjëra tjera të kësaj natyre, do thot që jenë prej veprave, apo prej besime, apo prej thanjeve të shirkut vogël. Pra, në esencë, ato janë, këto gjëra janë prej shirkut vogël, në parim janë prej shirkut vogël. Mirë po, gjithashtu, kanë mundësi që ato me kanë shirkë madhë. Kanë mundësi që ato mu bërë për shirkët madhë. Po kjo është kënë varsi të veprusit tyre. Nëse ai i cili e lidhë këtë pe, apo këtë rreth, apo këtë hajmali, e kështu më ratë gjërat në gjeshme me këta, apo patkojnë, apo syrin të këfmija, e kështu më ratë. Nëse e bën këtë punë edhe beson që ajo gjën vetë vetën e sajna ka efekt, e ja largon këtë keqe, apo e pëngon që mos më ndonë një keqen të armën, një fatkeqësi, mësyshi, magjia, kështu më radhë. Pra beson, i bindën është zemën e tina, ka i tikot, besin bindje që ajo gjënë vetë vetën e sajna ka efekt, edhe ndikon, edhe ja largon këtë keqe, apo ja sjell një të mirë, e kështu më radhë, atër thejme që kë person ka bërë shirkë të madhë, ka dalë për festa dhe asëmatën, ka dalë për miletit islam, nuk është më musliman. Mirë po nëse i beson që këto gjëra janë vetëm shkaqe. Po nga njëherë i beson që këto gjëra janë shkaqe, mirë po pra beson që
edhe pse janë shkaqe prapë ato veprojnë në vetveten e sajnë. Po ato janë ndikuset, ato janë që vetë në vetveten e sajnë që kanë efekt. Ata edhe në këtë rast thejme që aj ka bo shirkë të madhë edhe ka dalë prej festa Allah së fatë. Për arsye se aj të drejtimin, rregullimin e çështjeve dhe ti univerzi e ka ndohë mes Allahut dhe mes disa gjërave tjera. Për rregullimin edhe drejtimin këtij universi ai e ka ndohë edhe ka bo, do thot, ja ka dhënë një hisë Allah subhanahu wa taala, kurse një hisë ja ka lënë dikujt tjetër për Allah subhanahu wa taala për këtyn e gjërave. Po në këtë mënyrë ai ka besuar që është një krijues tjetër së bashku me Allah subhanahu wa taala. Po është një sistematizues, një rregullues i këtij universi, dikush tjetër së bashku me Allah subhanahu wa taala. E kjo po dëshim është për pjesëve të rububijës, besimin e zotrimin e Allah subhanahu wa taala. Prandaj ai që vepron kështu, ai që beson këto, ata ai ka bosh shirk në rububijën, zotrimin e Allah subhanahu wa taala. Po thebri i kësaj teme është që zemra nëse lidhet për këto gjëra, po çish është çish janë pejt apo rast apo hemalit, apo gjëra tjera për me largunit të keqe, në dëm që ka godit, apo për me pengu, me ndonë një keshë, një fatkesin të armen, atërë kjo është për shirkut. Pra ndaj është obligim që zemrat të lidhë vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala. Pra adhurimi tjetë i sinqert, t'i kushtohet vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe mos më ju friksu as kujt tjetër përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Është obligim për muslimanin, që mos më ju friksu as kujt tjetër përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Ai i cili zemrën e tina e lidhë për Allah subhanahu wa ta'ala, të vetëmin, pra njësën Allah subhanahu wa ta'ala me këtë gjë. Ata nuk ka mundësi asgjë me dëmtu. Për është atër kër Allah subhanahu ta'ala lejon që me bo dëmë diçka. Pa nuk ka mundësi asgjë me dëmtu ty nëse ti e njësën Allah subhanahu ta'ala dhe e lidhë zamën tonë vetë për Allah subhanahu ta'ala. Mirë po kër Allah subhanahu ta'ala jep leje diçka me dëmtu atër kjo është me leje në Allah subhanahu ta'ala. Mirë po problemi është sa i cili e lidhë zamën e tina për gjëra tjera ose për dikon tjetër për është Allah subhanahu ta'ala. Atër qështë kina me përmena dhe në tarmen, pra hadithet e pejgamberit sa sam, Allahu këtë person e lën në kujdesin e asaj gjëje. Po çka është qëllimi që e lën kujdesin e asaj gjëje? Po Allah subhanahu teala e sprovon. Allah subhanahu teala i çon të këqija dhe më shumë, i çon fatkeqësi dhe më shumë. Për arsye se ai nuk është më në kujdesin e Allah subhanahu teala. Ai nuk e ka lidh zemrën e tij për Allahun, mirë po ka lidh për këto gjëra. Prandaj Allah subhanahu teala e sprovon ato. E lën në kujdesin e asaj gjëje për cilën e ka lidh zemrën e tij. Pra gjithë çështja e takon vetëm Allah subhanahu wa taala. Apo gjitha çështjet janë në dorën e Allah subhanahu wa taala. Pra arsye se vetëm Allah është ai i cili e largon të keqen. Vetëm Allah subhanahu wa taala është ai i cili nëse don me sprovu robën e tij me diçka, atëherë pra ose në veten e tij, ose në pasurinë e tij, ose në familjen e tij, kështu me radhë, atëherë askush s'ka mundësi, do thotë me kundërvy dëshirës të Allah subhanahu wa taala. Askush s'ka mundësi me largu këtë keqe. Gjithashtu nëse Allah subhanahu wa taala dëshiron ti me ta zbrit një të mirë, apo ndoshta me sprovu edhe me diçka, po ose me ta dhënë një të mirë, atë askush s'ka mundësi me pengu këtë keqe, këtë mirë. Po nëse Allah subhanahu wa taala don dëshiron me vullnetin e tij aty me ta dhënë një dhunti, një të mirë, diçka për mirësitë e tij, atë askush s'ka mundësi me pengu këto. Prandaj Allah subhanahu wa taala thot: "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha." Atë që Allah subhanahu wa taala jep njerëzve pi mshirës ti, po pi të mirave ti, e kështu me radhë, atë askush s'ka mundësi me pengu këta. Kur dëshiron Allah subhanahu wa taala njerëzve me dhon pi të mirave ti, po pi mshirës ti, e kështu me radhë, askush s'ka mundësi me pengu këta. O ma yumsik fala mursil lahum min ba'di. Ana sa Allah e ndal të mirën e tina, mshirën e tina, po dikon, atë askush s'ka mundësi me ia dhon këtë mirë atij personi. Mirë po thot, wa huwa al-azizu al-hakim. Mirë po dijeni që Allah është i gjithfuqishmi, i plot fuqishmi, edhe është i gjithurt. Po nuk i bën padrejtësi njerëzve. Edhe ka fuqi, thot me çun vend dëshirën e vullnetin e tina. Pastaj autori fillon me sjell argumentet për këtë temë. Po kjo është vetëm si një hyrje, edhe në shpjegim i titullit të temës, cilën autori e ka sjell. Po si çka është qëllimi këtyre fjalëve të autorit apo kësaj teme që ka sjell autori? Do thot në radhë. E pasaj autori fillon me sjell argumentet për Kur'an dhe për Sunetet pejgamberit sa osëm, që tregojnë edhe pohojnë edhe mbështesin atë që e thot autori, ose atë që e ka thon autorin edhe ka sjell në titullin e kësaj teme. E për këto inshallah do të flasim
Për këto argumente do të flasim do të shpjegojmë derisa të ardhme Allahu alem wa sallallahu alejhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallam.